Kam flutura në stomak, Elvana Gjata zbulon detajet e koncertit. 22 qërëshori është dita më rëndësishme për Elvana Gjaton, që mban koncertin e parë recital në stadiumin e Erlbenia. Këngëtarja vazhdojnë për gati për koncertin dekada që do të mleth mira dhe të muzikës sësaj në stadium, dërsa këtë mbrëmje u shkëput nga provat për një intervistë Elvana tregoi detajet e koncertit dhe tha se ka një jetë që e mendon. Kjo është era e parë dhe është histori që një artist shqiptar bën një koncert recital. Për mua është shumë krenari dhe përgjegjësi e madhe. Jam e lumtur dhe mirënjohëse që ja arrita kësaj dite. Është dëshirë shumë e hershme imja. Mbi 12000 bileta janë shitur deri më tani, ndërsa Binjakët Donald dhe Romeo Vesha i pëton artisten se cila ka qënë gja me vështirë për të përgatitur. është një mori gjërash që duhet t'i kryojmë, në duhet edhe t'i shpikim sepse nuk ka asë një struktur. Gjo detaj është i ndërtuar me shumë dashuri, u përgjigje lvana e cila përshkroj emocionin që ndjen për këtë event gjigant. E di që emocioni që është, nuk mund t'u ashpjegoj. Unë kam shumë vite që bëj muzikë, shumë vite eksperiencë dhe shumë gjëra që i përjetoj akoma si fëmi, që në momentin e parë që doli reklama, biletat e para që po shiteshin, ishte një emocion ka që i mathë. Ka ende flutura në stomakun tim, më vlonë gjakun nga gëzimi nga dëshuria, jam shumë e fatë.